Artist, njerëz të artit, por edhe dashamirës të tiu mblodhen pas ditën e së hënës në ambientet para teatrit kombëtar për të shprehur kundërshtitë e tyre lidhur me vendimin e qeverisë për prishjen e godinës ekzistuese e ndërtimin e një teatri të ri me një seri kullash pranë tij. Emrat e njohur i kanë bërë thirrje qeverisë që të ofrojë mundësi të tjera për të përmirësuar kushtet e teatrit pa e shkatëruar atë. Aktori mirë njohur Robert Ndrenika tha se shteti ka për detyrë ta bëjë këtë gjë e jo privatët. Madje ai kërkoi edhe ndërhyrjen e presidentit të Republikës Ilir Meta në këtë debat. Unë jam kundër PPP-s. Jam i mendimit dhe kam qenë që teatrin shtetëror, teatrin kombëtar, teatrin popullor duhet ta bëj shteti. E ka për detyrë ta bëj shteti. Në këtë drejtim do të doja dhe mendimin i bëj thirrje presidentit të Republikës të prononcohet në këtë pikë. A duhet ta bëj shteti teatrin kombëtar apo jo? Ndërsa PPP-ja po të ketë dëshirë le të bëj teatro private sa të dojë. E kam parë këto ditë me vëmendje dhe këtë sallë edhe këtë. Kjo që u lye dhe u mirëmbajt, siç e keni thënë, të gjithë kjo rrom. Po dhe për këtë që nuk është vënë asnjë gozhdë gjatë këtyre 27 vjetëve, unë ju siguroj se edhe kjo mund të qëndroj dhe 70 vjet të tjera, pa vënë asnjë gozhdë. Të njëjtin qëndrim për përgjithsinë e shtetit kanë ndarë edhe folës të tjerë në këtë tubim. Krijuesi dhe pedagogu Elvis Hoxha tha se ky model shkatërimi i artit ka ndodhur edhe në të kaluarën nga qeverisja vendore e qendrore. Në vend që të thoshte, a ka mundësi të ju shtoj si përfaqe? Thotë, a ka mundësi të ja vras teatrin? Sa do vrasin atë? Kjo është çështja. Po vrasin talentet e njeriu. Është tamam ti presësh njeriu të gjithë talentet që ka. T'ja vrasësh aktrimin, t'ja vrasësh dramaturgjin, t'ja vrasësh talentin e shkrimit, t'ja vrasësh muzikën, t'ja vrasësh kërcimin, çfarë do bëhet ky njeriu veç skuall? Tudo ta janë vrasës të një cilësie të veçantë. Ta janë prodhues skuall. Artistët deklaruan se do të vazhdojnë të mblidhen në mbrojtje të teatrit kombëtar që e konsiderojnë pjesë të rëndësishme të edukimit kulturor të një populli.